596 punëdhënës edhe pse kanë marrë ndihmën financiare nga shteti, nuk i kanë paguar 2421 punonjësit e tyre. Këtë e bëri të ditur drejtoresha e drejtorisë të ardhurave publike, Sanja Lukarevska, duke sqaruar se bëhet fjalë për pagën e muajit nëntor. Lukarevska u bëri thirrje kompanive në fjalë, se kanë afat një javë për të bërë pagesën ndaj punëtorëve. Në të kundërtën, do t'ju bllokohen llogaritë bankare dhe do të sankcionohen. Со состојба на 29.12.2020 година... Më 29 dhjetor 2020, gjithsej 596 punëdhënës në shumën totale prej 36.655.907 denar, nuk paguan pagën e nëntorit për 2421 punonjës. Numri ndërmarjave që nuk kanë paguar pagat e punëtorve për muaj nëntor dhe kanë marrë ndihma financiare nga shteti, u zvoglua nga 29 dhjetori deri në 31 dhjetor. Të gjitha kompanive që nuk paguanin punëtorët ju dha vërejtje dhe afat një javë, për ndryshe do të ketë bllokim të llogarive. Ndërsa për 125 kompani që nga muaj mars deri në dhjetor kanë marrë ndihmë financiare për pagesën e pagave nga shteti, për gati 2 milion denar, janë paraqitur padi penale nga DAP deri tek Prokuroria Themelore Publike për keqpërdorimin e mjeteve financiare. Me kontrollet që i realizuam, e ulëm numrin e kompanive të cilët i kanë keqpërdorur mjetet, gjithsesi japim urdhër për pagesë të detyruar dhe dedikim të mjeteve financiare për pagesën e të punësuarve. Vazhdojmë me kontrollet dhe të gjithë ato që edhe më tej bëjnë keqpërdorime do të duhet të përgjigjen ligjërisht dhe të gjithë mospaguesit do të publikohen në mënyrë transparente. Lukarevska vuri në dukje se shumica e kompanive që nuk kanë paguar pagat e punëtorve janë nga Shkupi, Tetova dhe Gostivari. Deri më tani, gjithsej, 13.851 aplikime janë dorëzuar në DAP për ndihmë financiare nga paketa 4 e masave për të trajtuar pasojat ekonomike nga koronavirusi. Nga këto 13.178 kompani janë dhënë paga për gjithsej 65.950 punonjës. Por ndryshe, nga kjo paket, shuma më e madhe ndihmës është 21.776 denar për të punësuar, dërsa më e vogla 14.500 në varësi të rënjes së të hyrave të ndërmarrjeve.